Shoqata Multikultura, në kuadër të projektit Ekonomia Qarkulluese si model për zgjidhjen e mbeturinave tekstile në komunën e Tetovës, sot organizoi ekspozitë me produkte të prodhuara në bashkëpunim me nxënësit e shkollës së mesme të tekstilit Gjoce Stoiçevski. Qëllimi i këtij projekti është ngritja e vedijes publike për menaxhimin e duhur të mbeturinave tekstile në komunën e Tetovës. Mjetet e grumbulluara nga prodhimet që janë shitur për qytetarët do të destinohen për qëllime humanitare. Kryesisht janë nxënësit e shkollës së mesme tekstile, më thonë me prodhimet e veta, financon shoqata Multikultura e Tetovës, edhe gjithë kjo punë që i bëhet, do të thonë kanë punuar me materiale të ricikluara, edhe këto janë prodhime të jashtëkëve kryesisht. Edhe këto mjete të cilat do të mblidhen kryesisht do të dedikohen fëmijëve me nevoja të veçanta. Nxënësit janë treguar shumë taft. Normal, me ndihmën e profesorëve, konkretisht profesoreshëve të cilat i kemi tash, dhe me thonë me ndihmën atine, nxënësit kanë bërë lloj jashtë këto që i kemi të këtu përpara, edhe tash vetë i kanë punu, dhe me thonë kemi jashtëk të pastra kështu, kemi jashtëk me punë dore, kemi jashtëk me punë tjera, edhe tash i kanë qëndis me dorë kryesisht punë është, edhe tash si e shifni vetë, dhe me thonë, mjaft të mirë. Ne si nxënës jemi të shkollës tekstil, në normale dhe kemi më të letë, se punojmë vazhdimisht edhe kemi punu letë. Jam punuar me materialin bazë që është për jastëkët dhe kemi punuar me qindisje, kemi punuar me penat ndryshëm, kemi përdor çdo formë ndryshme të jastëkëve. Produktet janë të realizuara nga materialet të recikluesh, me projekti financohet nga Fondi Global Ekologjik, programi i granteve të vogla.